së gjërë të parketeve të drurit dhe laminatet, me cilësinë e sigurinë më të lartë dhe sigurisht me çmime që plotësojnë kërkesat tuaja. Shkarko tani aplikacionin Veko. Veko, kualitet në çdo hap. Ti mund të ndihesh i plotësuar në një rrjet që nuk njeh limite. Zgjidh planet Vodafone Unlimited dhe përfito mbi 50% ulje. Dhe me Vodafone Unlimited Plus, merr smartphone-ët më të fundit me deri në 32.000 lek ulje. Komuniko i lirë në rrjetin më të mirë celular dhe fix të certifikuar në Shqipëri. Together we can. Vodafone. Mbroma të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve në Euronews Albania. Unë jam Bruna Çifliku, shohim titujt kryesor. Kryeministri Rama kërkon ndjesë për skandalin e pagrrjedhjes së qytetarëve dhe bizneseve. Ekspertët e teknologjisë thonë se publikimi i databazës ka cënuar sigurinë kombëtare. Komiteti Teknik i ekspertëve konfirmon prezencën e variantit Omicron në Shqipëri, vendoset heqja e orës policore vetëm për natën e ndrimit të viteve. Zona e Vermoshit vuan prej ditësh bllokimin e rrugëve nga bora dhe mungesën e energjisë elektrike, ndërkohë që duhet të ishte plot me turistë. Shkrimi i kaligrafisë arabe është një zanat më vete, por përballë modernizimit dhe tendencave të reja, praktikuesit e tij janë në rrezik zhdukjeje. Kryeministri Edi Rama ka kërkuar ndjesë për skandalin me pagrrjedhjen e qytetarëve dhe bizneseve. Ai kërkoi hetim të gjithë punojësve të tatimeve nga janari deri më sot. Databaza me të dhënat e pagave të mbi 630.000 qytetarëve dhe bizneseve mund të ketë dalë nga dora e njeriu dhe jo nga një sulm i jashtëm. Ishte ky qëndrimi që mbajti kryeministri Rama para gazetarëve pas publikimit të skandalit. Këtu kemi të bëjmë